Një tjetër goditje ndaj trafikut të drogës është shënuar në kryeqytet, ku policia ka finalizuar me sukses një operacion kundër lëndëve narkotike dhe ka vënë në pranga 2 persona të përfshirë në këtë aktivitet të palishëm. Sipas burimeve zyrtare, të ndaluarit mësohet se janë shtetasit Reshat Çatromi 36 vjeç dhe Ledin Kazanxhi 27 vjeç, të cilët u kapën në flagrancë në rrugën Memometo, teksa transportonin 1 kg e 700 gram kanabis të destinuar për shitje. Në kuadër të hetimeve, policia ka ushtruar kontrolle dhe në banesën e shtetasit Reshat Çatromi, ku është gjetur sasi të tjera kanabisi dhe një arsenal pajisjesh elektrike të përdorura për kultivimin e bimëve narkotike në ambiente të mbyllura. Gjatë operacionit janë sekuestruar gjithashtu edhe prova të tjera që mund të shërbejnë për zbardhjen e aktivitetit kriminal të dyshuarve. Aksioni u zhvillua nga specialistët e sektorit për hetimet e narkotikëve nga policia e Tiranës, të cilët vepruan bazuar në informacione të siguruara në rrugë operative. Materialet për këtë çështje i janë dorëzuar prokurorisë, e cila do të vijojë hetimet për të zbuluar nëse 2 të arrestuarit kishin bashkëpunëtor të tjerë në këtë aktivitet, cilët ishin destinacionet e mundshme të drogës së sekuestruar.